Dyjet e futbolit sfidojnë në këtë garë nga Marcino Lexi, futbolisti polak me aftësi ndryshe. Edhe pse me një këmbë të amputuar, ai shënoi një gol me të vërtet spektakolar. Fituesi i çmimit Puskash do të mësohet gjatë ceremonisë zyrtare që FIFA do të organizojë në fund të këtij muaji. Me 4 golat e shënuar në ndeshjen e mbrëmshme, Cristiano Ronaldo i është përgjigjur të gjitha kritikave që e shoqëruan fillimin e aventurës së tij në kampionatin e Emirateve të Bashkuara. Po ashtu sulmuesi portugez ka vendosur dhe një rekord tjetër personal. Cristiano Ronaldo sa tentokomto me 38 pik, 10 topa të kapur në tabel dhe 6 asist. Nga ana tjetër për Lakers, lojtari më i mirë ishte Anthony Davis me 23 pik të realizuara. Në ndeshjet e tjera të mbrëmjes në kampionatin amerikan të basketbollit, fitore siguruan Atlanta, që mundi Phoenix dhe Brooklyn Nets që kaluan Chicago Bulls. Ky ishte edhe SportsCenter për ditën e sotme, duke u falendëruar për vëmendjen, unë ju le takim sërish nesër në orën 16:30. Miropafshim. Protestuesve të nga Partia Demokratike, nga opozita në këtë protest të nisur prej gati. Serie A, a Bisnet Superiore, Champions League, Copa del Rey, Premier Liga Skocese, Box, Formula 1, MotoGP, NBA, Volleyball, meri të gjitha tani, kudo, kurdo, sido. Kuvendi ka ndëshkuar sërish grupin e rëmujës nga opozita kryesuar nga Sali Berisha, së bashku me Flamur Nokën dhe dy deputet të tjerë, por kreu i foltores është ndëshkuar me dy fishin dhe për 10 ditë do të detyrohet të drejtojë protestën në sheshin para parlamentit. Me dënime më të lehta u ndëshkuan Edi Paloka dhe kandidati Berishës për Tiranën Belind Këlliçi. Bëhet për herë të parë publik plani franko-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit, megjithse fjala njohje nuk përmendet, ai përmban 11 pika ku formalizohet njohja e simboleve dhe respektimi i integritetit reciprok territorial. Bëhet publik edhe ndëshkimi nëse nuk respektohet ky plan. Dy vendet humbasin financimet dhe integrimin në Bashkimin Evropian.